pjesë nga pikpamja juaj? Në fakt, dy institute në Kosovë, cilat specifikisht merren me pushtetin lokal, Instituti Gaple, Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale, përkatësisht KLGI, të dyja së bashku kemi reaguar dhe kemi kërkuar nga Komuna e Prishtinës që të pezulloj nismat ose praktikat që po pretendon të finalizojnë nëpërmjet draft rregullores për gjoba, tarifa dhe ngarkesa komunale. Përkatësisht kemi konsideruar që ky lloj plotësim ndryshimi rregullores paraprake cënon në radhë të parë frymin e kushtetueshmërisë të Kosovës, për shkak që në të kalumen, siç e dim, gjykata kushtetuese si instancë kredibile për të bërë interpretime dhe vlerësime kushtetuese ka dalur me disa vendime ku ka konsideruar që institucionet po ndërmarrin veprime që e cenojnë frymën e kushtetueshmërisë, përkatësisht vendimet sipas gjykatës kushtetuese duhet të jenë uniforme, nuk guxojnë të krijojnë shtresa ku disa qytetarë favorizohen dhe disa tjerë diskriminohen. Dhe në fakt rregulloria që po e paraqet Komuna e Prishtinës e bën pikërisht këtë. Pra e thotë që gjithë qytetarët të Prishtinës mund të taksohen e ata të Prishtinës jo. Pra krijon një lloj, si thuaç, përjashtimi e diskriminimin në këtë lloj ose në këtë mënyrë, dhe ne kemi kërkuar pikërisht që kjo praktikë, mos them edhe politikë të ndalet, të korrigjohet ose të pezullohet, të distancohet Komuna e Prishtinës nga kjo, dhe në njëjtën kohë kemi bërë të ditur opinionit për edhe Komunës Prishtinës që Komuna e Prishtinës është e vetmja komunë në nivel të vendit e cila merr grant shtesë në emër të qenurit kryeqytet. E vlera e këtij granti nuk është më pak se 20 milion euro në vit. Pra Komuna e Prishtinës i merr 20 milion euro në vit nga buxheti shtetëror për shkak që është kryeqytet. Dhe nisur nga kjo, natyrisht që domethënë një shumë e tillë buxhetore do duhet t'i mundsonte Komunës Prishtinës që t'i trajtonte problemet ekzistuese që i ka. Ne nuk e përjashtojmë, domethënë as nuk e mohojmë faktin që komunikacioni është problem, ashtu qysh nuk e përjashtojmë, nuk e mohojmë, e vazhdimisht e potencojmë që Prishtina vazhdon të ketë dhjetra probleme. Dhe ne konsiderojmë që shuma buxhetore që Komuna e Prishtinës e merr në emër të qenurit kryeqytet, do duhet spaku t'i mundsonte që disa nga këto probleme t'i trajtonte, të mos them edhe t'i zgjodhte. Apo ndodh kjo në fakt jo, domethënë pjesa dërmuese problemeve me të cilat Prishtina është përballur edhe para vitit 2018 vazhdon të përballet edhe pas vitit 2018, ndonse granti shtesë për kryeqytetin është dhënë nga viti 2018 e tutje. Përpanim në fillimisht doli me një